Vetëm, vetëm fare, dera në çels. Vjet çoni sane prej Anglie, se kemi nderë së më dile. Në që të bëjmë? Me shpirt dhe kam besim që do kthehet me shpirt. Megjithëse është me letra, po sot nuk ka ku kthehet se ka gjithë ne për të ushqy. Nuk ka ku merr ato mjetet financiare, se të ketë mjetet financiare, ai nese kthehet këtu. Shkojnë e vinë, kam për të shku, simas menimit tim, do kthehen prapë. Se ka për të mungop. Luj, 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 kam pastan hidhur për dridhur, mund fund të kujt lidhur. Një fjalë, luj ka luj. Këtu. Po se sa shko, nuk e di. Sipas censit 2023, Burreli ka 2934 banorë, më pak se sa në vitin 2011, një rënie prej rreth 27% në 12 vite. Në parkun Geraldin, takojmë 78 vjeçaren Fatmira Sulaj. Me vdekjen e bashkëshortit dhe tre fëmijët në emigrim, për të qenë më afër me spitalin, por edhe më afër me fqinj, Fatmira është vendosur nga fshati Batër e Vogël në Burrel. Një djalë e ka në Turqi për mjekim, një në Angli dhe një vajzë në Itali. Po, kam pranoj na prunë kalamajt, se kishim afër spitalin. Në atje do vite taksia nuk ete mrena ke shpia, do të na çoshin krah, për shembull se unë si theva krahin, kanë çu kështu me barrel një ke makina. Unë kështu pranoj na prunë. Fatmira ka tentuar disa herë të qëndrojë te fëmijët, por gjithmonë e sforcuar. Po, për zotin në Angli nuk rrihet, se s'njef njeri. Fëmija janë punë të gjithë, këtë në punë. Vinë namet, namet vinë lëth e rrenon. Që të bësh? Nejtë e he 2 muje gjysë, he 1 muje gjysë, e kom nejtë. Po, se më pëlqe kur mua që, po që të bëj? Si të ngel unë e tak tak, që të bëj? Në atje arrihet në Angli, s'di gjuhë, s'di kur gja. Udhëtojmë nga qendra e Burrelit drejt një prej fshatrave më të njohur të Matit, Gurra e Vogël. Dikur me 830 banorë, i vendosur mes maleve, ky fshat është i njohur për kullat shumëvjeçare, të cilat të ftojnë t'i vizitosh. Kulla e Imer Kurtit është e trashëguar prej 8 brezash. Imeri ka 2 djem, një në Burrel dhe një në Tiranë, djem tek të cilët mban shpresa për të trashëguar shtëpinë e tij 400 vjeçare. Nuk e lë kullën, do ta trashëgoj deri në fund. Thënë fëmija, o vinë, o s'vinë atje, unë tjetër, shtëpinë nuk e lënë. Më ka thonë mua, thënë, po po kenim, e ne rrenë babën, po më ka thonë, nuk e lëmë, nuk e lëmë, nuk e lëmë kullën. Se e shefte ajri pastër, o vend i bukur, se një jetë ka të bëjë sani, një jetë ka të bëjë njeriu. Me shku, ku me shku, nuk shtohet ajo. Nëse Fatmira nuk pranonte Anglinë, Imeri refuzon edhe Tiranën. Si emigrimi, po ashtu edhe emigrimi i brendshëm është rëndes për moshën e tretë. Unë nuk i di shpejën. Të të ve si çudi, unë s'shkoj ke kalamajt asnjëherë. Kalamajt më rasë duan, le të vinë. Thotë e vogël, hajde në Tiranë, ba, trim atje, më në nanën, hajde trim atje. Shkon të ban Tiranë. S'un e lënë venin tim këtu. Ajri. Të kur shkojmë në Tiranë, ti e mësu, i një mësu ju. Unë kur shkojmë në Tiranë, unë s'u mushem me frymë. Kur e pyes Imerin a ka diçka që i mungon infrastrukturës së fshatit, ai është i kënaqur dhe pretendon se tashmë Gurra ka hyrë në Evropë. Shyqyr Zotit, thash Gurra e vogël, hini në Evropë para shtetit. Se si dhe vinë ujti, e kemi aty. Dritat jemi, rrugën e kemi, na në Evropë jemi, na në kemi shku. Ndryshe nga Imeri, kryeinfermieri i qendrës shëndetësore Gurr, Ibrahim Ahmati, tregon se mungesa e rrugës në zonën ku banon ai, shpesh e ka penalizuar edhe në pritjen e pacientëve. Në fshat është infrastruktura e lodhshme, sepse ka shku deri ku ka shku asfalti, po natyrisht infermieri ka për të ecë në kamë. Në këtë fshat ku jam. Sidomos kohën e dimrit është një lagje këtej për tek të malin këtu quhet lagja Lezaj, janë 120 frymë, e ka vështirë dhe helikopteri për dimën. Bile një infermier, një rast i kishte thënë në telefon të smurit që merr Ibrahimin, se unë i shën rrip, se deri kur vi unë atje, o ke vdek e o je shnosh, s'ke nevojë ma, sepse a vështirë për shku, maja. Të ma një njërën qerek në kamë. E ishte bore aku, e kishte vështirë, ai, ai ishte invalid në atë kohë, ia shova unë. Po në mu mbajti një orë e gjysmë. Pra deri ku shkova unë, shyqyr Zotit, kishte ra temperatura, e kishte kthy më mirë, i smuri vetë. Amati prek edhe një plagë të sistemit shëndetësor, mungesën e medikamenteve, pavarësisht tkurrjes së popullsisë në fshat. Plagë e cila shpesh ka nxitur edhe protesta në Tiranë përpara Ministrisë së Shëndetësisë. Për shembull, kam pas raste që kam pas nevojë për oksigjen, që s'e kam pas. Kam pas nevojë për kateter, se të kam fëmijë, për t'u kateterizu, që s'e kam pas, ka mungu. Dhe jam detyru ta çoj në spital. Në Burrel? Në Burrel. Kam fillu në punë në fshatin tim në 97, se kam pas punë në Suç më para, Kur kam fillu punë ka qenë 1200 banorë. Tani është 800 banorë. Pra, do të thotë që 400 banorë kanë lëvizë e kanë ra poshtë në Durrës Tiranë. Në 8 vitet e fundit nga të dhënat e urdhrit të infermierit janë mbi 5400 infermierë që kanë plotësuar dokumentacionin për Gjermani dhe Itali. Mungesa e personelit mjekësor ka sjellë që edhe shumë qendra shëndetësore të shkrihen me njëra-tjetrën. Që kanë maru dhe, dhe nuk kanë ardhë fare në punë këtu, kanë fillu punë Tiranë me perspektivë për Gjermani, që duan të ikin për Gjermani, që na kanë thënë sa herë që jam tu, jam tu fillu provizorisht në Tiranë dhe sa të bëjtë bëjnë se do ikë për Gjermani. Kanë bashku dhe Xibrin me Klosin, po diku, për të dhënë një shërbim më të mirë, më ose nuk kanë thënë për gjë tjetër. Kanë bashku dhe Bazin me Ulzën, që kanë qenë dy, nga gjithë rreth Nematit, që aktualisht në rreth tjetër nuk ka ba, s'e kom dëgju s'ka ba. Dëshira e brezit të tretë është për të mos i lënë sofrat, por se sa do t'i rezistojë kjo dëshirë vetmisë dhe pamundësive fizike që sjell mosha, kjo mbetet për t'u parë. Të vetmit që humbim nga kjo boshatisje e fshatrave drejt qytetit, qyteti drejt perëndimit, jemi ne. Domethënë, mendoni që edhe mund të lëvizni një ditë prej këtu? Po natyrisht si të mos vinë fëmijët këtu. Me kë do rri këtu si të ngel. Me kë do rri këtu.